Dhe kemi kaluar në një moment tjetër. Zonja e zotërinj, do të vinë sonte absolutisht dy vëllezër artistë. Dhe pa humbur kohë nën duartrokitjet tuaja, ftoj për ju, për ne, për të gjithë, Fadil dhe Bujar Gashi! Si Bujar, a je mirë? Qa po këqyr bre Lor, çka u bo? Veç, po më pëlqen e thash t'ju shoh. Ani. A pa më ndërhyjka atje, unë pak gabova, flo, floj, ftoj, floj, kështu. Të filloj me qesh atje, thotë ti. Tek shole. Ha? Mirë se erdhët. Morën thubrën ajo. Fadil, po ta qes pak ujë. Mirë se... A ta këqyrim sa po i qet? Mjaft, mjaft. Që, jo, tash do me kallzu që ja qet ma shumë. Ha, jo, unë me marrë me men, le që ja pin ma shumë se gjysën. Po dhe këtë gjysën tjetër, thënë, nashta nuk i esht, e pin vetën. Jo, por gjysë, qysh në ka do, e mirë. Qysh në ka do, baba. Unë e ma i madhët ka pas ma shumë, e shash për ishun. Po mirë, mirë. Mirë se na thirre, edhe mirë se na gjete. Edhe unë, mirë se ju thirra, edhe mirë se më gjetë. Qashtu dhe, i bjerë? I që ndrojnë venat. Se na thirre, o mirë se ju gjetëm. Rësh ke i toqin, të na... Po, po, neve, këngëtar, po nese, këngëtar pak ma i ri është. A, këngëtar pak ma i ri. Pak ma i ri, se e të... Kjo, rësh ke i toqin, unë që kash di edhe në i farë, adin, sumu leqe që po, së farë. Leqe, Kjo po, gjuha e Prishtinalive ka po, qenë. Po, kjo gjuhë e Prishtinës është për me ikë pej, për shembull, pej profesora, mos me ditë qa po, po, po kopjojmë për mbledhje prindve dhe i kanë ruj, ju si to që ku kanë nervoz sot në, në mytë, me nisha. Mirë, në realitet, ajo që ju identifikon juve në botën e të themi të satirës, e të humorit, të alegorisë, është që kjo gjuha që a keni marrë për bazë atë kur e keni mendu, apo ka qenë diçka... E ne këto e këna... Çka ke që kjo na e, ma e kuptun? A e keni marrë për bazë, a e pa dorën? Po. Jo, na, kjo, cash kjo, unë na këna folë prej vogëlisë këtë gjuhë, më thonë prej 10 vjeçe, 11 vjeçe, tani filloi mu Po, mu po, bo. si filloi ajo? A do ishi pej prindve një sen, me bo një sherr, një Po diçka? qështu dhe, prej Kjo. prej prindve, ju se boba ku ka, ta boj ku ka nervoz. Po, dhe? Baba ta boj, a një Po, fjalë ta që- boj, po, ju po, po, dhe ju shu Ju i se ta boj nervoz. Edhe mos e vetë se nuk lëshon, jush, jush, e këna lon ju. Jush, jush, Gjuhë shumë lec. tinza, për mujtë me kry një punë, ose në shkollë, ose në lagje, ose dikun. Edhe kjo gjuhë tani, nuk e di si, si kisha besu që kish mujtë mu bu pjesë e artit. A dhe, po do më thonë, tash... Po, interesant, ë? Identifiku me këto, a dhe edhe... Jo, se ju jeni një familje artistësh. Vërtet një familje Po, artistësh. po, tash Aty ka aktor, aktor, Këngëtar. këngëtar, këngëtar, Instrumentist. instrumentalist, orkestrues, aranzher, kompozitor në një shtëpi dhe trashëgimi prej kujt? Ne gjyshi ka qenë. A gjyshi? Gjyshi Do më thonë, ka, se po, duhet po, mu kap jo, grepi more, dikur. Gjyshi, baba, disa gjallor, djelët e axhës, na... Krejt malla. Po, disa... Po, krejt malla. Krejt malla. Kjo na im kërish puna e trashëgimit ish faktor gjenetik, s'po më ishe me ikë, se s'lëshan. Jo, absolutisht, prandaj thash, kapet grepi Po, dikun. po, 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 dhe krejt mahalla, shkaku i tyne që aty mahalla rrethit qashtu janë. Po, ta. Absolutisht. Se kur ma boni me kur ma boni me gisht, kur ma boni me gisht um tutje. Sumulec, Er ta boj, Ta boj, er ta boj atina, rëm, thuj se le të kaloni taçi, Po, le të flasim ne në... tani na lofë mos anë. Mirë, a të gjithë në realitet zgjodhet pastaj profesione të tjera, duke mos e lënë absolutisht qatë dhunti që ja u ka dhënë Zoti të artit, e të kulturës, e të kënduarit, e të... Këto a quhet në shkollë pastaj. Bashkë Po na i neve nuk kena shku asnjë në shkollë, nuk di pse, s'kam përgjigje pse. Shkollë muzikë Po dhe muzikës, muzikës, se njerëzit menojnë që asnjë shkollë si një Jo, jo, shkolla atë natës si të i na kry. Atë natës. Atë natës. Edhe të më hajtë bujali, le shkam bile, le të bëhet, mos ish ma i vogli, si nuk i le shumë shumë obligime familjare, financiare. Po dhe sugari, hajde. Edhe sugari dhe shkoj edhe në... Po, ky dallon për neve për këtë muzikë, se në muzikën ma... Po, është profesional, jo, Sigurisht. Po edhe na s'ja lëshojna udhën pa. Ha? Edhe na s'ja lëshojna rrugën. Se s'mundet pa ne. Ja veç ky kur kocitet fort, mundet me ju Ja, ja, mjegullave me far nota, far. Ai të fol për bujarin. Për bujarin. Unë veç pingoj. Një far bujar. Jo, veç pingoj. Jo, po, çe, çe. Po, po, ore, kom, unë veç po ju them po, po. Po, po, po. Po, valla, po. Po thuj, kur thom diçka ti thuj edhe jo, nëse ki drejt, po s'ki drejt. Bujar, Bujar, rrim, rrim. Ti ke maru solo këndimin në realitet. Po, te profesori Ahmet Dërguti kom qenë. Po, kom maru shkollën e mesme, qysh tha... Vllau. Vllau. Edhe aty në solo këndim kom qenë, kom pauzu tani 4-5 vjetë, masanej e regjistrova akademinë. Mirë shumë. E kom përfundu para do kohe, kom diplomu, jam djalë i familjes të vaksinuar dhe të dhe të Se çka po thua edhe edhe familje vaksinuar po, ja? familje po, vaksinuar dhe diplomuar. Ti ko dy doza në kanjo se ti tash fakultet. Po ti nevojitet se për shka një për fakultetin edhe një për vetin. Edhe se lojnë me hi. Për diplom. Se lojnë me hi. Mirë, në realitet ju e keni fillu sepse thjesht sikur në shtëpinë tuaj ka ndodhur një lloj teatri. Po, e vërtet. E, baba, a ka marrë pjesë në këtë? Jo, s'ka marrë pjesë, po, do i ka këndu, do po merr ke pjesë, ke, që kjo është e mirë. A, thoj kja, Po, po, vlera, po, po, s'ka lidhje, s'ka lidhje musha. Shumë e bukur kjo. Po, po, kjo është vlerë, ka vlerë, adin, që kjo është super është, shënoj e diko, adin, Ky hala, ky hala kish në telefon fotografinë e nonës, nonën. E nona po. ka marrë pjesë. Nona merr pjesë kështu. Nona i ka foret e veta. Edhe, do me thonë, na bllokon neve kogja si shpesh. Po, a? Po. Që janë? Po, po, ndërprej veç pak, edhe nona ka knu, i ka rrit katër fëmi, të mi, tre fëmi, me, sa konga u me, me, me një potpuri e ka pas ajo. A, po? Po, me që po, Nina, po, ka pas do shto tetë, do shto tetë, Përzime edhe, Edhe me bakshishe të mon, edhe nona ka thënë. Si muna me thonë najnë që s'ka këndu. Jo. Po tash llojet e kongëve janë ndryshme. Janë konë çift i mirë, kështu, do me thonë të hareshëm edhe edhe kanë knu kongët e vjetra. Ata kur i kanë kur i kanë knu kongët e vjetra, unë i kam mësu pi tyne. E, do me thonë, i vogël. Absolutisht, ha? Po, shumë. Po, edhe unë i kam mësu pi tyne. Do me thonë, ajo e, muzikë, stonimin të edin që është, Unë s'e kom ni asnjëherë tu stonu nonën tem. Ama kënon për qef, kështu edhe ko Jo. shijen kogja të ranë. Për qef edhe pa stonim. Interesant, Veç pse? vërtet shumë e bukur. Tha, nuk e Ndoshta- kom ni tu stonu, do me thonë, Jo, jo. thjesht s'ka stonu. Jo, jo, 80 vjet i ko, do me thonë edhe kur s'është diçka mirë, Thot, ja, ja, diçka, si, ja, ja, po, ti, po, po, s'ja pranon vesh. kom djolë, po diçka nuk... S'ta pranon. Ja, Jo, ja. se pranon shumë, shumë interesant. Mirë, kur ju sheh në televizion, vërtet që është reagimi i saj, se është një moshë tashi. Po na e përshëndesim gjithë nonën edhe përshëndesim prapë. Absolutisht. Po. Edhe i dëshirojna shëndet. Po është prind, raporti prind edhe fëmijë është një ndjenjë e dini edhe vetë që është ndjenja dhe duket që Kënaqet. kënaqet se Shpirti i kam bën rrini edhe një Absolutisht. disa fëmijë që me marrë pjesë në media, që me me vlera. Po mirë, tash në këtë rast, Fita, me që e ka qytë klarinetin e saksofonin tu, ai si pagoj ju metë, se fol ju, brit ju, kënoj ju, Për cellaj. a, a për cella, ja? Po, veç për cjellë. Pauza. Pauza. E Fita, po. A vërtet, tash, a ku motivoheni ma shumë për që artin tuaj që e bëni, se është i veçantë, absolutisht. Po, ne kështu art, klipet e WWSH-s e përmbajnë një e, kanë për qëllim me çu njeriu në një botë ose me pa me një sy tjetër. Që çdo artist, muzikanti ka të vetën, me një botë që ose që s'e ka po kurrë. Është ajo bota jonë tash, secili ka botën e vete. Edhe kryesisht ë ne shkruajmë për jetën reale, jeta reale është 80% është komike. Komike njeriu. Absolutisht. Mundoheni aty me nxjerr. Është komike. Ama Tash shumë në qit, bën pjesë- në qit komikën ka shumë gjona që është deti shumë i madh. Edhe Deti i madh. Deti i madh është edhe, kështu që Do më thonë, s'keni vështirësi për gjetje. jo se Ka. jo ka po është që është pak dhunti. në- Po, Pak mos me pas e thret baxhanakun. Jo, jo, për shembull sh- shkojmë, po, po, shkojmë diku me ne, të qyre ky orë diçka me kqyr. Jo.